normal, se me rritin e çmimi tani dhe njerëzit janë sepër pak, se janë më të varfër, nuk kanë më përpara harxhonin në më pak lek dhe merrin produkt më shumë, kurse tani harxhojnë më shumë dhe marrin më pak. Për shembull jam me një pension 130 me 120 burre e grua 250. Mi po ilaçet që marrni, un jam 73 ai 80, imagjino ç'a bëhet në shpinton. Një bidon vaj në ata një kishet ishte 1500, ka vajtur 3000 ca tani. Po ç'a dhe 30.000 lekë 3 ditë vetë? Ç'a shpërtime? Indeksim. Indeksim. E di çdo thotë indeksim. Kur ditet inflacioni, u të ti, nuk e rrit pensionin ai.